Po, prej momentit të parë, do të thonë ditës së parë unë jam shkuar një muaj kam qëndruar atje, këtë ditës së parë deri ditën e fundit, çdo ditë kam pas familjen në kontakt, kështu që u kanë edhe për familje, për shokët, për miqësitë që i kam, shumë situata e vështirë për çdo ditë më kanë përcjellë në televizion, më kanë përcjellë media, më kanë përcjellë në telefon. Edhe po ka të drejtë që më kanë lutë më këthy se është situata shumë rëdhike. Kom parë në kolegë të mi që i kom pasë në njëtin hotel gazetar që kanë humbër jetën para 2 ditëve, dhe më thënë me ta kom hangër mëngjes edhe pastaj ata janë, kam dekur se kanë qëndru për me raportu edhe e kanë humbër jetën. Është situatë shumë shumë e vështirë për mu, për familje të eve, po edhe për se cilë reporter atje. Sigurisht që thatë që familja ju është lutur që të ktheheni, edhe sigurisht që edhe familja juaj e ka përjetuar luftën në Kosovë dhe e ka parë se çfarë do të thotë një luftë e ashpër. Pa ka ndikuar kjo te familja juaj që të friksohen edhe më shumë edhe a ka ndonjë fjalitë që ta kanë thënë që të kanë mbetur ende në kujtesë për të kthyer ndoshta? Po, është 100% që kalu roli i luftës në Kosovë edhe për familjen tëme, se e kam përjetuar, e kam pas migjen ushtarë në UÇK, e kam pas familjen, gjyshe, babgjysh, daj, hala, se cilën e kam pas atje, edhe e dim si qa kem vje këna, kër kam qenë në Gjermani, për mësë më ndohë aty në kur gjo, edhe e kam pas gjithmonë shpresën që mos t'ju ndohë diçka. Fjale e nana që më ka kujtu gjatë luftës që i kom përjetu, a mon këtheu se vesh një jetë e ki, mëse hupi jetë, normal që është shumë situatë e shtirë dhe për mu, po pa tjetë kom dash më kanë edhe një famnyre pak së trim, edhe me kalëzu vetën që nuk bëmë u tutë, se du të me ndimu gjinëve se është situatë shumë shumë e keqe. E qartë, po me këtë fjali atëherë festim, e përmendë më herët se mendojnë të kthehesh përsëri në Ukrainë. A je sigur se do të ktheheni edhe të raportoni faktikisht për gjithë popujt anë mbanë? Po, jam i sigurt. Jam i sigurt se është situata edhe që nuk ka përfundu. Unë kam qenë qysh e thashmë edhe më herët, ditët e para luftës, po edhe gjatë luftës, po tash e kam marrë një mënyrë si pak si pushim, edhe do të më tash më këshillë edhe situatën që është situata për po vjen çdo ditë u komplikuar edhe më shumë, kështu që na do të më llogarit ku mund të më shku, çka mund të më bë, për më së rrezikuar edhe ku më ditë sa shumë veten edhe jetën tonë, kështu që hala nuk është finalisht e fundos ku do më shku, po ky svet që kem ndërmend, po. E qartë, atëherë festim të falenderoj shumë për kohën që gjetët të jesh sot pjesë a 23 dhe të ndash me ne këto informacione. Faleminderit një herë, të uroj sukses edhe në të ardhmen çfarë do që të vendosësh. Natën e mirë. Faleminderit shumë, E shikoj të nderuar, po vazhdojmë.